Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama dhe kryetari i PD-s Ulzim Basha qoftë edhe për koincidencë në distancë janë takuar në Shkodër në dy takime me shtabet elektorale të këtyre forcave politike. Pas mitingut përmbylljes të PS-s së Shkodrës, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka mbledhur shtabin e PS-s, duke u takuar me kandidatët dhe fakturët e Partisë Socialiste në këtë zgjedhje. Rama ka qenë i prerë me socialistët duke bërë publike edhe shifrat e sondazheve, të cilët e nxjerrin këtë forcë politike edhe me 5 deputet në qarkun e Shkodrës, por sipas Ramës, ky rezultat tashmë është në duart e socialistëve, nëse duan të korrin suksesin e radhës në Shkodër. Burime pranë këtij takimi bëjnë me dije se nuk ka kaluar pa u artikuluar në këtë mbledhje. Edhe isha lati i Ramës gjatë 4 viteve Lëvizja Socialiste për Integrim. Rama i ka bërë qartë socialistëve që LSI do të jetë në opozitë në mandatin e ardhshëm, duke lënë të kuptohet se nuk ka asnjë shans që LSI të jetë forcë qeverisë, nëse Partia Socialiste do të marrë numrin më të madh deputetëve dhe do të ketë të drejtën e formimit të qeverisë së re. Rama ka lënë porosit qarta për koordinatorin e fushatës elektorale, drejtuesin e listës Ditmir Bushati, për menaxhimin e ditëve të mbetura të fushatës elektorale, një javë decisive që do të vendosë edhe fatin e zgjedhjeve. Rreth një orë më vonë, kreu i PD-s Ulzim Basha, ashtu siç ishin njoftuar anëtarët e kryesisë dhe shtabi elektoral, ai mbriti në selinë e Partisë Demokratike. Një mbledhje pa shumë tone të larta, por me udhëzime të prera për të synuar edhe deputetin në 7 në 25 qershor. Kjo ka qenë porosia e Bashës ndaj demokratëve të Shkodrës, duke i kërkuar të lënë pas mëritë e listave për kandidat edhe konfliktet e brendshme, që nuk janë më sekret brenda radhëve të Partisë Demokratike. Basha i ka bërë të qartë kandidatëve se do të mbajnë përgjegjësi për zonat e tyre zgjedhore, duke i kërkuar angazhim maksimal dhe një maksimalizim të votës për Partinë Demokratike, duke kërkuar në këtë mënyrë që Partia Demokratike të përsërisë rezultatin e 2009-s, kur PD do fitonte 7 deputet në zgjedhjet parlamentare. Basha në fundin e vizitës nuk i është shmangur medjave, duke deklaruar se ky takim vjen për të realizuar fitoren e madhe edhe në Shkodër, ashtu si në gjithë Shqipërinë. Deputetët dhe gjithë shtabi i Shkodrës është në terren për fitoren e padiskutueshme të Partisë Demokratike dhe shpartallimin total të Republikës Vjetër, të krimit, korrupsionit, kokave të krimit dhe të korrupsionit që janë pjesëtarët e listave korruptive të Republikës Vjetër, të cilat do të munden dhe do të sprapsen me votën e shkodranëve, me besimin e Republikën e Re dhe me pritshmërinë e gjithë shqiptarëve, të gjithë botës, partnerëve tanë strategjik për një Shkodër të lirë nga krimi, që do të prinjë një Shqipëri të lirë nga krimi, për një Shkodër e cila krijon vende pune dhe mundësi për të rinjtë Shkodrës dhe për gjithë shkodranët dhe i prinjë një Shqipërie me ekonomi të fortë dhe me një të nesër me të sigurt. Ka mbyllë kapitullin, njëherë mirë, dhe nga Shkodra ka nisë mbylljen e kapitullit për gjithë Shqipërinë, ora ti ka mbaruar, ora e Shkodrës dhe Shqiptarve sa po bie.